Çfarë mund të kërkosh më shumë nga një udhëtim me Traget? Një det emocionesh në bordin e Tragetit më të ri të linjës Vlorë-Brindisi. Jetoje kënaqësinë e komoditetit dhe luksit të kabinave të reja ndërtuar në 2020-ën. Relaksohu me një pije në bar ose shijo ushqimet në restorantin e tij elegant. Përfitoni nga çmimet konkurruese, check-in falas dhe ofertat speciale për familjen tuaj. I shpejt, i sigurt dhe komod drejt Italisë vetëm në 4 orë udhëtim. Udhëto si një yll i vërtet me Tragetin Jonian Star.